Flasim sot të dashur nxënës për qytetet antike në Shqipëri. Mësimi ndodhet në faqen 78. Qytetet bregdetare në të vendit tonë, si Butrinti, Apollonia e Durrësi, i përkasin kulturës ilire. Në shekullin e 7 para Jezusit, këto qytete u ndikuan nga kultura greke, pasi ishin kthyer në koloni greke. Me pushtimin romak të Greqisë dhe Ilirisë, zhvillimi ekonomik dhe kulturor i këtyre qyteteve vazhdoi nën ndikimin romak. Në Butrint ruhen gjurmët e arkitekturës së çdo periudhe të zhvillimit të qytetit. Arkitektura më e hershme zbuluar në këtë qytet është muri rrethues i qytetit me gur kuadratik të mëdhenj që i përket stilit arkaik. Muri kishte dy porta. Njëra është porta Skea, 5 metra e lartë, dhe kjo që shihni në figurë është porta Eduanit, e cila ka të gdhendur sipër te trari prej guri, një luan që shqyen një kokë kau. Është pikërisht ky luani, i cili shqyen një kokë kau. Ndër dëshmitë e arkitekturës më interesante të Butrintit, do të përmendim teatrin, që është ky në figurë. Ngritur në shekullin e 3 para erës sonë, i cili përbëhet nga 3 pjesë, njësoj si teatrot greke. Teatri formohet nga 19 radhë shkallësh në formë gjysmë arku, me bloqe guri të bardhë për spektatorët. Pjesët e quajtura orkestra dhe skena janë ndërtuar me gur dhe me harqe. Skena u rindërtua në periudhën romake. Këtë e vërtetojnë harqet dhe përdorimi i tullës si karakteristika e arkitekturës romake. Pra, kjo që shojmë në figurja, këto janë harqet që janë të bëra me tulla, që është rindërtuar në periudhën romake. Pra, këtu kjo është skena dhe përpara kësaj performonin të gjithë aktorët dhe pjesa që është sot me ujë është gropa e orkestrës, këtu rinte orkestra dhe i gjithë ky është teatri i Butrintit. Monumenti më i rëndësishëm në qytetin e Apollonisë, sepse një qytet tjetër përveç Butrintit është Apollonia. Në qytetin e Apollonisë është monumenti i Agonotetëve, kjo që shohim në figurë, ose selia e këshillit të qytetit. I ngritur në periudhën romake në stilin korintik, kjo është një ndërtesë që të kujton traditën e ndërtimeve greke me kolonat dhe fronton në formë trekëndshi. Ne këtu kemi vetëm një pjesë të kësaj të ndërtese, pasi pjesa tjetër është rënuar nga koha. Një qytet tjetër, pra, qyteti parë ishte Butrinti, i dyti ishte Apollonia dhe i treti është qyteti antik i Durrësit. Për qytetin antik të Durrësit, monumenti më i njohur është amfiteatri, ky që shojmë në figurë. I ndërtuar në periudhën e pushtimit romak, amfiteatri, ndryshe nga teatri, është në formë rrethore ose elipsi dhe përdorej për të parë ndeshjet e gladiatorëve. Aty spikasin kolonat për graniti dhe pjesët e dyshemeve të shtruara me mozaik. Skulptura, edhe në artin e qyteteve tona antike bregdetare, skulptura ka qenë lidhur ngushtë me arkitekturën. Skulptura përdorej për zbukurimin e sheshëve publike, të ndërtesave administrative dhe fetare, si në mjediset e jashtme, ashtu dhe në ato të brendshme. Kjo figurë që shohim këtu, kjo skulpturë që shohim në figurë, është e ekspozuar në Muzeun Arkeologjik të Apollonisë. Skulpturat paraqesin perëndi, si statuja e perëndeshës
sa apodonis kjo që shohim në figur, figura mitologjike, këtu jam brezi i gjithë figurave të gjetura në Apolloni, statuje prendes Apolloni, tham, dhe Sfinksi është në muzeun kombëtar në Tiranë. Figura atletësh, luftëtarësh, filozofësh, ashtu si arkitektura dhe skulptura e këtyre qyteteve u ndikua nga arti grek dhe roman. Mozaiku u zhvillua më shumë në periudhën e sundimit romak. Sipas traditës greke dhe romake, mozaikët janë ndërtuar në lidhje të ngushtë me arkitekturën. Mozaiku u përdor në shtrimin e dyshemeve të vilave, të godinave publike dhe artit të kultit. Dyshemet e mozaik përshkohen nga motive geometrike, por edhe nga figura me subjekt mitologjik, zoologjik dhe floral. Mozaiku më i vjetër i gjetur në vendin tonë i përket shekullit të 4 dhe fillimit të shekullit të 3 para erës së re. Ai është gjetur në Durrës dhe paraqet kokën e një vajze të realizuar me gusht vegjël zalli me tri ngjyra. Është pikërisht ky që shohim në ekran. Mozaik i gjetur në qytetin e Durrësit, pra në shekullin e 4 dhe të 3, dhe quhet Bukuroshja e Durrësit. Ju e dini se çfarë është mozaiku, sepse kemi shpjeguar që ai mund të realizohet me gur të vegjël, zalli të gatshëm, mundet edhe ti prodhojmë sot edhe në industri, pra gur industrial me copa xhami, me gjëra të tilla të forta, të vogla, të cilët kanë një rregull që shkojnë sipas formës dhe sipas linjës. Ky ishte mësimi për erën për sot. Për erën që vjen, ne nuk kemi detyra. Shpresoj të kryeni detyrat e herës së shkuar. Miru pafshim.